Banorët në fshatin Vërdov vuajnë ende për rrugë të shtruara. Ndonse taksa pagues të rregullt, banorët në këtë lagje kërkojnë një ndërhyrje minimale për rrugën, në të cilën nuk është vendor asnjëherë nga pushteti vendor. Banorët thonë se gjastinës së dimrit ata nuk mund të kalojnë dhe bllokohen për shkak të baltës dhe gropave të mëdha që janë përgjatë gjithë rrugës. Të detyruar nga gjendja e rrugës, banorët për të shkuar në shtëpitë e tyre kalojnë nga një rrugë tjetër më e gjatë nga fshati Rëmenj, e cila gjithashtu ka probleme. Ata kërkojnë ndërhyrje të paktën vetëm për pjesën më problematike të saj. Sa po kam lirë shtëpit, edhe kam një mjet që e kam lirë me anë të kursimeve të mia që kam punuar në shtetit. Bleva dhe shtëpit, alli nuk i dohet më mjet. Nuk marrë dot drut, nuk shoj dot asgjë, nuk nxjerr dot plirat për shtëpis, nuk nxjerr dot ujrat e zeza, s'kam ku të shoj. Vetëm rrugën, kjo është problemi. Unë duhet ta lë të paktën 1 kilometër gjysmë poshtë. Kë diku te Saltani të lë makinën, paguaj parkingun 100 lekë, 150 sa mund të jetë. Edhe lë makinën me frikë duke patur shtëpinë time këtë. Kjo është gjithë rruga që është e nevojshme për ne dhe nuk e kemi patur, kemi kaq vite. Është diku në 500 metra, 600 metra. Mirë po, pjesërisht është shumë e dëmtuar edhe duhet ndërhyrje nga dikush tjetër, se ne nuk kemi mundësi që të... Konkretisht për çfarë ndërhyrje bëhet kjo? Ndërhyrje një mirëmbajtje, një rregullim, një kanalizim, një shtrim me çakëll që të mos bëhet balt, siç kundra e shikoni, ja. Urdha. Është ujë nga ato. 50 metra mund. Gjithë kohën e dimrit këtu ne nuk lëvizim dot asgjë. Me pleqë jemi në shtëpi. Një isë mund një gjë, nuk e shon dot në spital. Para një shi me cizma, makina del, të shi ne taksa e të tëra i paguajmë. Që të mos bëhet këtë? Pako gjerë bërani me çakull. Sa vite ka që jetoni në këtë lagje? Unë kam 23 vite. Në po të njëjtat kushte? Po, a dhe se vendore dhe. Në këtë rrugë kalojnë të paktën 15 familje të cilat kanë zgjedhur ajrin e pastër dhe pamjen piktoreske dhe gjendja e rrugës është e papërfillshme.